Kryetari Partis Demokratike, Lurzim Basha, ka uruar sot me një video mesaj 30 vjetorin e themelimit të Partis Demokratike, partis të par opozitare në vend. Me antë një video publikuar sot në faqen zyrtare në Facebook, të qartë të gjitha veprat e bëra nga partia demokratike që nga vitet 1990, kur ajo drejtohe nga Sali Berisha e deri në ditët e sotme. Në video, shihet që shfaqen edhe disa nga revoltat e kësaj partie që solën ndryshimin që nga rëzimi i bustit e në verojës e deri tek futja e shqipëris në NATO. 30 vjetë për demokracinë, gjithmonë zëri i shqiptarve, shkruan Pasha. 30 vite më parë ne u ngritëm nga hiri i një vendi të dërmuar. Bëm gjithçka në shembullin e heronjve, zërat e të cilëve kërkuan ndryshimin që ne sollëm. Ne kemi arritur kaq shumë, ne sollëm demokracinë, ne hapëm vende pune, ne zhvilluam ekonominë, ne ngritëm infrastrukturën anëmban vendit, ne futëm Shqipërinë në NATO, ne bëm të mundur lëvizjen pa viza. Ne jemi zëri i njerëzve që nga dita kur rrezuam diktaturën komuniste, që nga ditët në shesh ne jemi në shërbimin tuaj. 30 vjet për ju, 30 vjet për demokracin, 30 vjet për partin demokratike, gjithmonë zëri i shqiptarve, thot mesajji.